Falenderojmë dhe madhrojmë Allahun fuqiplot. Vetëm ati ja shprejmi falenderimet më të mira, më të ngrohta, më të përzemërta. Ati që ofshmi falë për çdo dhunti që ne i ka dhuru. E si kur të filloj me i numru asnjani prej neve të mirat e shumëta që ne i ka dhuru, nuk mujna me i numru. Përshëndetje dhe selamet që ofshim për Muhammed Mustafan, mësusi njerëzis, ambasadori rruzullit toksor, doktor i zemrave tona, sallallahu aleyhi wasallam. Të ndërum me të shok, dashamir, vlëzër dhe ju motra, qofshin në mshirën dhe begatin e Zotit Dhul Gjelal, kudo që gjindeni dhe kudo që ndodheni. I marshi gjitha shpërblimet e kësaj dite, ditë gjumaje, ditë madhështore, ditë e shënuar në tokë dhe në qiell, ditë e lavdruar në tokë dhe në qiell, ditë që Zotit Dhul Gjelal krijoi çdo gjë që shofim dhe nuk shofim, ditë që i madhi Allah Dhul Gjelal do të bën edhe shkatrimin e kësaj gjithësie. Të dashurit e mim, po mundohemi që edhe në këtë gjumat të bëjmë përpjekje për të vazhduan temën e javës së kaluar. Një temë që duhet në gjallë interesim, një temë që pa tjetër duhet reflektoj pozitivitet të këne, një temë që pa tjetër duhet në vedisoj neve në përgjithësi, një temë që duhet çdo njeri prej neve ta vendos gishtin e tij në kokë për ta pa mirësinë që e kemi e që na i ka dhuruar i madhi Allahu xhaleshanuhu xhalaluhu. Që kemi një libër kaq fesnik, kaq madhor, kaq gjigant që ka përfshirë të gjitha porët e jetës, që ju ka dhënë përgjigje çdo pyetjes, të çdo kohë, të çdo mentaliteti dhe të çdo lokaliteti. Një libër me këto njohuri dhe me këto dhona që i përshtatet çdo vendit, çdo komësie dhe të njëjtën kohë çdo lokaliteti, është vetëm ai që e ka zbrit Zoti Dhul Gjelal Kur'ani Azimushan. Librat e tjera dhe librat qiellore kanë pas një afat të caktuar, një kohë të caktuar, një lokalitet të caktuar dhe një periudhë të caktuar. I vetmi është Kur'ani që është për gjitha kohërat, për gjitha periudhat, për gjitha mendësit dhe për gjitha lokalitetet. Të doshurit e mi, po e vazhdojmë aty ku mbetëm në javën e kaluam. Ky libër është mrekulli në shumë dimensione. Në anën gjuhësore, nuk ka gjuhëtar i rruzullit toksor që mund të gjejë një gabim gjuhësor të Kur'anit Azimushan. Dhe Zatën i Madhi Allah i ka sfidu të gjithë gjuhëtarët, deri në ditën e kiametit, urdhënoni bëni një kaptin si kur Kur'ani, nuk mundën. E Zoti ka thonë, jo që nuk mundën, po edhe nuk keni me mujtë. Ka shprej edhe të ardhmen, do thot nuk do të mundeni edhe në të ardhmen. I sfidoj i madhi Allah duke ju thonën, sjellni një kaptin të ngjajshme me Kur'anin. Edhe këtë jo, sjellni një verset kuranor. Halo është kjo ofertë për gjithë ata cilët vjellin, për gjithë ata cilët trumbetojnë, për gjithë ata cilët mund edhe po mbjellin me të gjitha forcat e tyre ekonomike, teknologjike, e të ngjajshme për të cilë mjegullira dhe për të qumë plohën për Kur'anin Azimushan, ordhënani dhe s'jellë në një ajet, një rend, si kur fjallën e Zotit Dhul Gjelal, e Zotit ju ka thonë, nuk do të mundeni me e pru edhe një të këtilë. Në aspektin gjosor është mrekulli. Në aspektin ligjor është mrekulli Kur'ani Azimushan. Të gjitha gjykatat që ekzistojnë sot në rruzullin toksor dhe që do të ekzistojnë deri në ditën e kiametit, nuk kanë mundësi për ta gjetë dhe për
ta kundërshtu një fjalë të Zotit Dhul Gjelal që e ka zbritën si vendim para 1443 viteve e më shumë. As ligji i Hagës, as një gjykate ndërkombëtare më të fuqishme në rruzullin tokësor nuk ka mundësi të thotë se këtë e ka bërë gabim Kurani. Mishi i derrit është i mirë për shëndetin e njerëzit. A nuk u ka ndosh do thot me ndaluen. Alkoholi nuk u ka ndosh me ndalu se është i shëndetshëm për njerëzin. Nuk ka mundësi asnjë ndalesë që e ka bërë Zoti ta kundërshtoj me argumente të fuqishme, të kfjellta, të bazuara dhe cilat mund të bëhen vendim për në të ardhmen. Nuk ka do thot mundësi. Ky Kur'an, dashurit e mi, është mrekulli në veti në aspektin shkencor. Krejt fjalët e Zotit ati qofshëm i fal janë të bazuara dhe të vërtetuara edhe sad me shkencën e mirë thellët. Jo disa 2020-ta e 2021-sha, mirë po me shkencën e mirë thellët burimore, askund nuk bjen në ndesh Kurani Azimushan, e mbi të gjitha a i mbeti pandryshuar dhe do të mbet deri në ditën e kiametit, se Zoti i kufshëm i fal ka thonë në Kuran, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Na e kemi zbrit Kuranin dhe na e kemi në nëmbrojtje Kuranin. Dhe tash e sa vite që ka zbrit ky Kuran Azimushan, asni viz nuk ju ka mangësu dhe nuk do t'i mangësuhet. Zotit Dhul Gjelale ka botë rujtur mas pari në gjuksat e njerëzve. Argument, në mendjet e njerëzve, 12 vjeqarë para 10 ditëve e kryti hivzin e Kuranit nga Kaçaniku, në Gjakov. 94 vjeqarë vdesh Mulla Mahmutin, trojët shqiptare imi të folën, vdesh hafuzi Kuranit. Me një fjalë, ky Kur'an është argument për të mbajt në mend si për të rion, si për të vjetrin, si për mashkullin, si për femnën, si për arabin, si për jo arabin. Allahu Gjeleshanu e Gjeleshanu e ka bë argument. E të gjitha librat e tjera qjellore që thamë në fillim kanë pas një periudh të caktuar kohore, kanë qenë të zbritura për një pozitë të caktuar geografike, nuk janë mbajt në mend. Ma gjeni një njeri që e din Biblën përmendsh, ma gjeni një që e din dhjatën e re, dhjatën e vjetër, nga të fejve tjera, nuk ka mundësi. Ma gjeni një autor të një librit, të një romanit, që ta din pik për pike, do thotë romanin që e ka shkruan, a i vete ka shkru. Ismail Kadereja veti ka shkru me dhjetra, nuk ta din as një përmendsh. Recep Qoset i ka shkru me dhjetra, as një nuk e din do thot përmendsh. I vetë mi ash Kurani Azimushan, që përmban në vete një muzikalitet të veçant, që mbart në vete një qetësi të veçant, i vetë mi ash Kurani që ta ul temperamentin, ta ul nervozën, ta ul do thot temperaturën, ti ullë gjokrat, tu ullë gjdo gjë që shejtoni dhe të njëshën me shejtonit, të bojnë euforik, i vetë mi është Kurani, a i cili të qetësan. Dhe kjo është mrekullia e Kuranit Azimushan, të ndoshur e mi, sepse fjalët e Zotit janë binaret që njeriu do të ketë nevoj të kthejhet të këto gjithherë. Qka do që të bë njeri ju? Qka farë du shi jetë të vepraj njeri ju? I vjen koha dhe momenti që pa tjetër komi ju kërëtëthy me vetë dëshirë fjallës e Zotit Dhul Gjelal, ati i që ufshmi falë. E njëni përsan është nga rejthi Ferizajt, i cili jetën e vepran për shumë vite, ka qenë edhe prokuror në Tiran, ka qenë, a i njeri shumë antifetar ka qenë. Mirë, po kure kam takuan para një 8 mujve në Tiran, kure kam takuat njëri,
Ai njeri tha u gëzova hoqë që të pash takova sepse ti ndëgjoj ligjëratat e tua. Edhe unë u befasova, thash ky njeri me ndëgju ligjërata, me ndëgju dhe thot islam. Tha hoqë, tha po arke momenti që vetë mja zgjidhje ishte fjala Zotit. Gjitha po mbarojshin, gjitha e kishin një afat, po të shoqërojshin e po të shoqërojshin, ama po të lashin gjysë të rrugë. I vetëmi ashtë Kur'ani, fjala Zotit, këshillat që Zoti ka dhonë Kur'anin azimushan, dhe përmes profetit Muhammed a.s. që po të shoqërojshin në çdo periudhë të kohës, në çdo gjendje që mund të kesh ti, a, edhe i fuqishëm, po edhe i sëmurë, edhe me mundësi, po edhe pa mundësi, a, mundësit janë të ndryshme. I vetëmi është Kur'ani, tha që mu, më ka qetsu, dhe më ka dhonë kuraj është presë për me vazhdu jetën, se qëfar karriere kam pas, qëfar shëqërije kam pas, qëfar pozitet të ndryshme do të kam pas në shëqëri, kur po e kujtoj tash ku jam mrenda këtyre 4 muarve, e askush nuk më thirë dhe nuk më këshilan dhe nuk interesohet për jetën time, unë e kam pas e vetën fjala Zotit dhe i madhi Allah me besim na shoqëra në çdo gjendje që jemi dhe jam njeriu më i lumtur i tërë kësaj karriere që e kam pas, e kam do të thot tash. E kjo është aspekti që Kur'ani dhe besimi e shoqëroj njeriu në çdo pore të jetës. Ka dhe do të letë gjurmë dhe ka pas tradit dhe do të lënë tradit fjala Zotit Gjeleshanuhu. E doshurit e mi, kjo tradit fillon me duan lutjen që zgjohemi nga gjumi në mëngjes dhe thejmi Elhamdulillahi alladhi ahyani ba'de me mati. Kjo është duaja mëngjesit. O Zot, falenderimi të takon ty që më zgjove pasi që kesh i vdekur. Fjala Zotit shoqëron prej këtij momentit e vishësh, e pastrohësh dhe mbaron me lidhje ndërkombëtare. Kur'ani është libër universal që i përfshin të gjitha porët jetësore dhe nuk lën boshllëk dhe mangu askund. Kjo është Kur'ani azimushan, dashurit e mi. Të shoqëron këtë formë Kur'ani ata të cilët dëshirojnë me parcializu, me nënvizu, me selektu Kur'anin dhe me lën vetëm libër i ibadetit, ata janë duke ngulfat dhe duke vra dhe duke janë zirë shpirtin Kur'anit azimushan. Në këtë gjendje janë apo jemi halona muslimant. A Kur'anin e lexojmë, e mësojmë për mi fryna i kujna, për me ashtë i smut, qane, a, ka morë mësysh, dishka ljopës janë të mhejtë mirë, bereqetin, nuk ka të më bo kjo, ne e kina nërvlerësu Kur'anin, në doshurit e mi, për qëta s'kina bereqet? Valoj, për qëta muslimant, për kur gjon tjetër se kanë shpërdzu Kur'anin? Për qëta se e në burë, a? Po më vinë vremë që atë po më hajnë arën që e kom mjëllë, me shku të hoxha me fry. A, për qëti se e në, më fali që pi përmenit, thë, se janë mjerim, janë me morë një mindel të madhë, me ullë me kajtë, doshurit e mi, po pi përmenit trive dhe trejave, mi ju tregu dhe mi ju thanën që Kur'anin shfrytëzane për besim në Zot, për ibadet, pa tjetër, për shkencë, për dituri, për teknologji, për avancim, për infrastrukturë, për inxhinieri, për gjëra të këtilla shfrytëzon e Kur'ani azimushan. Të tjerët e kanë shfrytëzuar, kurse na kemi mbetën, do thot ku jemi këtu. Kjo tradit është dhe do të na shoqëroj dhe duhet të na shoqëroj me emrin e Zotit. Të doshurit e mi, tradita e profetit alayhi salatu wasalam të mëson si pritet fëmiu në jetë.
dhe si vërruset njeriu kur të del prej kësaj bote, dhe çdo gjë që ka në mes lindjes dhe vdekjes. Kurani Azimoshan të mësën. Para të mësën Kurani Azimoshan se unë kam bërë njetë, kam jam në atë mosh të pjekuris ku unë obligohem me martes. Martesa është obligim i patjetërsushëm për çdo besimtar dhe besimtare të moshërritur fizikisht dhe psikikisht të shëndosh, e kanë obligim martesën. Ka thonë profeti Muhammed a.s. ata të cilët e refuzojnë nuk janë duke shku traditës time. Imani tyve nuk ashtë dhe thëtë në regull. Unë e kam shumë kërkesa, kam shumë ankesa nga prendrit. Hoxh, i ka bon djali 30 vjetës, refuzan, zdu më martu. I ka bon vajza 30 vjetës, zdu me u martuën. Ha? Ko stres, ko ngarkes, prindit, qysh, knaqësia e prindit është kur ta martën e vladin. Knaqësia e prindit është kur ti vine vladit, dje me vajza, e bëhet këtë gjysh. Nipa e mbesa, kjo është knaqësia më e madhe. Kur ta pyet këtë tipin, për çka më nuk po martohesh, ka kohë hoç. Po sovjetik i, 35, çish më ka kohë? Muhammed Mustafaja ky Islam ka thanën, të ri, o ju të ri, martohoni. Ha? Martohoni. Hoç nuk i kam kushtet njerë. Cëra, hoç, s'kam pun, s'kam shpi, s'kam kerë, s'kam asi. Tani kjo e ban shpijen, e ko kerën, e ko kepo. Upi mo. Ha? S'ka mo, kur farë mundësie për cilë frët, dashni, pozitivitet në këtë dynja. Hmm? E në atë moment, kjo Islam dhe thëtë në mësën për me përzidh një bashkëshortet të hajrit. Për me qenë e moralshme, e sjellshme, nga familjar të mirë, me qenë e bukur, a e bukuri që të pëlqen ty, obligime ke, dhe thot martesën, me javë përgjithë dhe vlatë vetoni non edukatore të mirë, e në atë moment që ti merë lajmin se bashkëshortja jote, apo aja merë lajmin se është duke u bo non, është të zonë, aja du të me pas krejt një tretman ndryshe. Sa ma largë ofendimeve, ngritjeve zonit, sa ma largë urrejtjeve, gjelozive, sa ma largë ofendimeve, sa ma largë përleshjeve verbale e ngjajshme, sepse kjo Islam na ka mësua atëherë për mes profetit Muhammed, ndikojnë të fryti. E gjithë cilën sot në e vërtetojnë psikologët e mjekët, do thëtë sa të është në gruja shtatë zonë, nuk du të me pasën për leshje dhe ofendime dhe ngritje të zërit, se ndikuj negativisht, do thëtë, të këfryti. Të këfryti ndikuj negativisht. E në atë moment që të vjenë në jetë, Allahu Dhul Gjelal në ka urdhruen, nëse është djallë, apo vajzë me e përzidhë emnin më të bukur. Nuk është fjala Miloni emën Arab Abdulkerim me gjithë zindan një kilometer emën. Mirë po leja një emën Shqip, një emën si pas traditës tonë, kulturës tonë, besimit tonë, me një fjallë një emën që nuk bje në ndesh ndaj parimeve komptare dhe fetare. Një emën të këtil dhe thot me zgjithën. E dyta, kur t'ja lash atë emën me athirë rezonin në veshin e djathët, i kametin e të majtën, vetë prindi, vetë babloki, lukja, vetë agja, vetë familjari, nuk ka nevoj aty me thirë njëri ekstra, saj që t'vjen ekstra, vish për 50 euro e ko, nuk e ka do thot për diska tjetër, vetë do thot krye këtë obligim, e pastaj me për djallë me i thejrë dy kurbana, ashtë sakrificë, shpërblim, falenderim Zotit Dhul Gjelal, se ajë cili si e dhe vlad është veç i madhi Allah, nuk ka mundësi fuqi të kësore që mund si e dhe aftësi mendore që mund si e dhe vlad, pa thoni madhi Allah Dhul Gjelal, nuk ka dhe thot mundësi atë mesh me ngron, me mesh, me shok, me familjar, nuk shpërndohet si ku shpërndohet mishi i kurban bajramit. E pastaj
me u mundu ka dita e 7, apo e 14, apo e 21, apo mrena mujit, me i prej flak, sa të mundësh nëse është e mundur, e me i peshu në peshore të arit, e me dhonë sadak në vlerë të saj, ha? Me dhonë sadak, shenjë falenderim ndaj të madhit Allah, gjellë shanu hu e gjellë gjelalu hu. Në mësën islami pastaj për ta eduku, e për ta rrit, e për mos t'jek dorë kur nga e vladi, ha? Kur nga e vladi mos t'jek dorë, këto janë ato që ne jep mësimet i madhi Allah gjellë shanu hu e gjellë gjelalu hu. Si ka fillu kje botë dhe si do t'jetojmë në përjetësi. Këto janë mësimet që ne jep Kur'ani azimushan, doshurit e me vëllëzër dhe ju motra, ai ka jetuar si i pasur dhe si i varfër. Profeti Muhammed, neve du të bëjmë një jetë të këtil, ta menagjojmë edhe pasonin tonë. Aja është dhurat që ta ka dhonë Zoti ekskluzivisht ty. Ty ta ka dhonë Zoti Dhul Gjelal. Kujdes që është po e shfrytëzon atë dhurat, atë mirësi. Shfrytëzo aty ku është i knaqër i madhi Allah, aty ku është i knaqër familja, aty ku është i knaqër farefisi, aty ku të sjellë përfitime për këtë botë dhe për botën tjetër. Shfrytëzoj në edukim, shfrytëzoj në dituri, shfrytëzoj në infrastrukturë, shfrytëzoj do të thotë në këto gjëra, sepse i madhi Allah na ka mësuar në Kur'anin azimushan dhe ka thënë, besimtarin e jetë duhet të bëj përpjekje maksimale për t'i arrit tri gjëra. E para, me pas shtëpi komfore. Shtëpi që i plëcon nevojat e tua personale, familjare, po dhe kur t'kesh na ja henga, po t'ngjajshëm, ti e krenar dhe nuk e ul kokën dhe ki hapsir dhe komoditet dhe mundësi me kryen ata hengë cilën e ki. Me bo shtëpi komfore, të gjitha predikimet e mahershme, nëse kanë ekzistuan, se besimtari e ka atë botë, kjo botë është jo besimtarve, na jemi të jetu në një dhëmë, nuk është kjo botë dhëmë e qëndrimit, pa është koridor i kalimit, nuk është e jona, këti e janë predikim, neve Allahu këtu na ka kriju, ka thonë me ndërtu këtë dynja, e dyta tha, me pas mjetë udhëtimit mirë, atëherë ka qenë me pas deve, ma vënë ka arë me pas kalë, kush ka pas kalë, hala, printet tonë e përmenin, filan familja, sot është me pas makinë kërë, matë mirin bënë, a i ki mundësit? Po, matë mirin, a shaj falenderin dhe i Zotit, je duke adhuru Zotin Dhul Gjelal, vish mos e banë me inatë, vish mos e banë me gjelozi, vish mos e banë me mendje madhësi, vish mos hinë kredit, se nuk cilë lumëturia, ha? Bane për hirë të Zotit, i madhe Allah Dhul Gjelal ka më të shpërbly, dhe e treta tha banë për pjekje maksimale në jetë, me pas një bashkëshorte të hajrit. Ata dhe ato, cilët dhe cilat, e kanë një bashkëshorte të hajrit. I madhe Allah Dhul Gjelal, jaf ka dhonë mirësin e kësoj bote, edhe mirësin e botës tjetër. Dhe të përgadit të dikush për e zanë, sepse më e zini në mungon. Kush e ka këtë mirësi? E ka mirësin e kësoj bote. Gjenetin e kësoj bote e ka doshurit e mi, edhe për këtë neve luftojmë, edhe për këtë neve kemi dëshirë me nxjerrë në pa një familje të këtil, të kompletume dhe të avancume. Edhe të avancume. Për këtë dëdoshurit e mi, bashkëshort i mirë është vetëm ai i cili është besimtar e i cili është i lidhur me qiellin. Komandant i mirë është vetëm ai i cili është i lidhur me qiellin dhe i pranon përgjegjësitë e tokës. Neve kemi një rregull, ai i cili është mësues apo ai i cili është nxënës i qiellit ka me qenë edhe mësusi mirë i tokës. Ati cilët i mungon ndeja mësimi prej qjelit, ai nuk ka mundësi kur njëherë me qenë mësusi mirë i tokës. Fitimtari i mirë i luftës dhe i paqës është vetëm ai cili jeton konform fjallës së Zotit Dhul Gjelal. A i cili e din që synit Zotit nuk mund t'i ike.
Dijanijës të Zotit nuk mund të ikë. Ky është fitimtari më i madh i luftës dhe i paqës. Neve kemi nevojë për të ktill të dashurit e mi. Neve kemi nevojë për njerëz të cilët e fitojnë luftën dhe e fitojnë paqën. Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam thot: "Po kthehemi prej një lufte të madhe, po kthehemi prej një luftës të vogël për të hyrë në luftën e madhe." Shokët u befasun, të lodhur, të raskapitur, të mërzitur. Tha alhamdulillah që e krytëm. Tha jo, lufta ma e madhe është nëse fitojmë ndaj vetë vetës. Ata dhe ato, cilë dhe cilat, fitojnë ndaj vetë vetës, ndaj egos e vetë, kanë me fitun ndaj çdo lufte dhe sfide dhe problemi, që mund t'ju del atyve do thot për para. Të doshurit e mi vëllezër dhe ju motra, kush do qof t'i ke për t'a par ngulmin që na i ka dhonë Zoti Dhul Gjelal për të bërë një sakrific, për të cilë një pozitivitet në jetën e kësaj bote. Thë rezonën për shumë. Për këtë doshurit e mi vëllezër dhe ju motra, kemi nevoj që me pas një gullëm të këti jo, që neve me qenë dëvendosër, nësë po jemi dëvendosër, doshurit e mi. Nëse jemi dëvendosër, do t'ja arrismi qëllimin, ama për diçka, jemi për me marrë një mindil të madhe dhe me qajtë. Terenin cilën e kemi në muslimant, mundësit cilat i kemi në muslimant, potencialin që i kemi në muslimant, gjërat ekonomike cilat i kemi në muslimant, pozitën geografike cilën e kemi në muslimant, natalitetin cilën e kemi në muslimant, është turp më konë që gjendje cilën jemi në asat. Vesh tokat rrethnilit dhe ofratit me umbjell krejt botës për 20 vite ja siguron ushqimin. Vesh tokat rreth Nilit dhe rreth Eufratit, tokat e Sudanit dhe të Egjiptit, vetëm ato, me umbjellën ja sigurojmë ushqimin krejt botës për 20 vite. U boni problem aty të ngushtica dhe një ani u bloku. Krejt bota u paralizu. Aja është pasunie jona. Po na musliman dveshur me fistona, vishja bojnë papa njës. E kalon ka na pasunia që i shërben globit. E na të shkretit, po kem qef dorën me shtri që shto. Për pozitën cilën e kemi na, po shkaj, po na jemi vë. Bosa, nësë kemë nevoj me punu. E marmi gati, e marmi. E në pak naft, ja vjap mi juve, e buk. Po mirë ba, për buk kemi nevoja për naft. Ha? Në kemi nevoj për të dyat. Ama, kemi nevoj aspektin bujqësor. Ha? Neve me ngrit, sepse në ka thonë Muhammed Mustafaja, një tokë e cila nuk mbjellët 3 vite, ka me denu Allahu pranarin asaj tokë. Kështu në mësën kjo islam njëve. Mundësi cilat i kemi na doshurit e mi, në aspektin për me mësu dikan, për me vepru, janë të mëdhaja. Besoni që mi pas tjertë, ku me ditë që a kishin bo. Na i kemi, po na jemi kundra vetës. Ha? Na me kriju një grupë mëzonsave këto, për me mësu, kur ti pashë në Facebook, që të që fali një pjesë e tyve gjuma, të shkru pësa ti mësu hoxat. Së kemë nevojnë a më mësuën. Ti pëse vjenë gjumë, pra? Ha? Ti kur mbjellë dyshime, pa jashtë mureve, qka të thonë, qka të bonë? Neve dojmë ndërtu një gjami. Kur të poshë këtë fetori që vjenë gjumë, aty të shkru dhe, na kemi nevojnë për shkollë, për qerve. Po qështu i një konbe kër e kina nërejtë që të gjami? Ha?
që xhami, keni thonë qerë dhe dojmë, zdojmë xhami. Na e banëm xhamien, ku e keni qerëdhën? Keni thonë shkollë dojmë, na e banëm xhamien, ku e keni shkollën? Keni thonë shpit kulturës dojmë, na e banëm xhamien, ku e keni shpijen e kulturës? Ha? Ku i keni? Hajde fillojmë të abojmë se qerdhja është për mu, për fmitemi, për qëto kretë qëtë lokalitet. 10.000 euro i keni për gjëmotit temë, nësë në qerdhën. Po jo, hajde kush jeni jo? Jeni në gjasoni në Nasradin Hoxhës. E kish pas shtimi gëp në lomë, e kish pas këthyja pet në lomë. Thëshë në Nasradin, u jeti mërë tukë, zapëshë që farë vape që shu tha tukë. Së jam interesumë, për qëka e interesumë? Vesh mi ani zhurë më në të bo këll, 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 këll. Këta janë zhurë ma gji. Musu tut një piktu e zhurë ma gjive. Musu tut një piktu e zhurë ma gjive. Këto nuk ka nevojas me avrej komt. Vesh mi fjallë të zotit me avthon, këto i lëshojnë komt. Shtu që na i kemi potencialin, e kemi mundësin. Ha? Hajde të punojmë zbashku për të mirën e këti venit, për të mirën e kësaj feje, edhe për të mirën e këti atë dhejut. Allah una përdur për hajrë dhe për të mirë. Dashurit e mi, është nata e bajramit të hanën, dita e bajramit është të martën, që do t'a falmi këtu, po besoj që në hapsirat e jashme të xhamis, me emnin e Zotit Gjeleshanu do t'a falmi, tash është koha e kurbanave. Kurbani është sakrifica më e madhe, dashurit e mi, po me atë sakrificë që bëni mos luni dhe mos e nënvlerësoni dhe mos e nënçmoni, duke hudhën mishin, duke nënvlerësu, duke prej në vende jo adekuate, duke lujt me lëkura, me të ngjajshme, po nëse e therni kurbanin, hapni një vrim, një grop aty, e pastaj e mbuloni me dhej, mos i hudhni na për kontinjere, mos i hudhni na për male, na për rrugë, sepse po kesh përdor sakrificën që e ke bo për Zotin, po e pengon masën, po e ndyt do thot ajrin, dhe të njëtën ko për siel smujet në gjajshme. Dashurit e mi, e kem për obligim çdo njani prej neve për të therë dhe për të prej kurban në jetën tonë, për familje tona, për... E kem për obligim çdo njani shfrytëzone këtë mundësi. Mundësia më e mirë, më e artë, është për të pagu në medrese, ku hajnë bukë tri herë në ditë, afër 1.000 nxënës, 1.000 studenta, ku unë e njani jam konë për i tyve që 4 vite kam ngronën nga mishi i kurbanit që ju e keni pagu. Një kurban është 120 euro. Të gjitha predikimet, fjalët, mohabetet janë nga dashakeqët. Aty shkon në vendin e duhur dhe therret dhe prejhet në ditën e kurban bajramit. Zoti ju nderoj dhe ju shpërblet.